ushtrimi 6. Jepet Aja Baras me sinus në katror i këndit 72 gradë plus kosinus në katror i këndit 72 gradë. Gjej vlerën e as. Jepen alternativat 1, 0, minus 1 dhe minus 2. Atëherë, duke u nisur nga formula themelore e trigonometrisë, për çdo kënd x, sinus në katror x plus kosinus në katror x është e barabartë me 1. Në rastin ton, këndin e kemi 72 gradë. Pavarësisht këndit, thamë për çdo kënd x, sinus në katror i të njëjtit kënd plus kosinus në katror i atij këndi është e barabartë me 1. Prandaj, vlera e as, themi, është e barabartë me 1. Që do të thotë saktë është alternativa e parë e ushtrimit.